Policia e Kosovës ka bërtëditur se pas goditjes nga një vetur, ka vdekur shtetasja siriane. Rasti ka ndodhur në fshatin Harilaq të Fush Kosovës, të premten rreth orës 17:26 minuta. Është arrestuar i dyshuari mashkull kosovar pasi që me vetur ka goditur këmsoren femër shtetase siriane. Në vendin e ngjarjes ka dalë prokurori i shtetit dhe një ekip mjekësor. Mjeku përgjegjës ka konstatuar se trupi i viktimës është pa shenja jete, thuhet në raportin e policisë. Me vendim të prokurorit, i dyshuari është dërguar në mbajtje, ndërsa trupi i pajeti viktimës është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për Obduksion.